Kandidati i majtë për bashkinë e Vlorës ka zhvilluar dëgjesa publike. Gjatë takimit me personat me aftësi të kufizuar Kandidati Dritan Leli, është shprehur se ndjeshmëria si mjek do të afrojë ato me këta individë gjatë drejtimit të bashkisë. Mua më bën përshtypje që në shumicën, për mos të në asnjë pjesë të rrugëve të Vlorës nuk shikoj rampa për personat me aftësi të kufizuara dhe ndihem keq. Në këto 4 vite, nëse do jem unë ai që do zgjidhet nga qytetarët e Vlorës për të drejtuar bashkinë, nuk do ndërtohen më rrugë që nuk do t'i shërbejnë juve. Para përfaqësuesve të biznesit të vogël, kandidati i majtë premtoi se kërkesat e tyre do të bëhen pjesë e platformës së tij elektorale. Sigurisht jam shumë i hapur duke konsideruar biznesin që ju drejtoni, sikur jam unë ai që ofroj, sikur jam unë ai që kam hall me bashkinë, edhe të jem unë ai që do ta zgjidh atë që ju keni problem. Sekretari i Partisë Demokratike Arben Ristani ka shoqëruar kandidatin e djathtë për bashkinë e Vlorës Deromemaj në takimin me përfaqësues të biznesit. Sipas Deromemaj, qyteti nuk ka një plan konkret zhvillimi, ndërsa sipas tij, projekti që ai ka krijon lehtësira për biznesin. Po nuk ishit ju të qartë vendosur në këtë sistem ekonomik këtu në bashkinë e Vlorës, nuk mund të ecet përpara. Në thelbin e programit tonë është punësimi, po nuk mund të ketë punësim nëse ju nuk keni ditë, nëse nuk përcaktojmë bashkarisht politikën ekonomike të qytetit tonë. Gjatë takimit deputeti Ristani theksoi se duhet larguar koncepti i bastionit, duke u bazuar te besueshmëria e kandidatëve.